S'gishtit, nëse mund të bëjmë një më tjetër. Vesi del me shpirtin. Po, Aziza, direkt, vesi del me shpirtin. Vesi del me shpirtin. Po, edhe më njërë ke Aziza, po. Vetëm pak minuta, para mbylljes, ose në kufit e afatit për aplikimin dhe për dorëzimin e dokumentave, për aplikimin për kreun në SPAK, për garë, i preferuari i shtetit bashkuarit, ambasadës, ka dhënë, ka quar dosjen e ti në këshillin e lartë prokurorisë. Madje, unë kam komunikuar me drejtues të këshillit lartë prokurorisë, më kanë thënë që janë abitur kur kam parë dosjen e zotit Dumani, pasi një nga treshja e cila ishte në garë, nëse do të ishte pikërisht një emër i tillë, zoti Dumani kishte deklaruar që unë nuk do futem në garë. Dhe ose zoti Dumani ka marrë garancinë që të dali i fituar në këtë garë, dhe ndaj ka quar dosjen, ose diçka ka ndodhur, sepse në qoftë se do kishim një garë shumë të pastër, vërtet një garë kariere, ku zoti Dumani është shumë i ri për të qenë drejtues dhe për ta mbyllur këtu punën e tij si prokuror, sepse zoti Dumani ka dosje shumë të rëndësishme sot që flasim, ka disa dosje që kanë bërë, ka është pikërisht dosja e vrasjeve në dekadën e fundit. Kështu që ka dosje të rëndësishme përveç se dosjet janë atë prokurori janë të rëndësishme pak a shumë. Po flasim shumë dosje ka të rëndësishme, po ky lidhet me emra të përveçëm politikës, të cilët janë kanë dalë së fundmi në procese gjyqësore dhe emra të tjerë biznesmenësh etj etj. Kështu që zoti Dumani, në qoftë se do të pranonte ai vetë që të lindte këtë dosje, dhe të vazhdonte të bënte këtë administratorin që thoni ju. Thjesht administrator? Unë nuk e di nëse ka një gjë më shumë se kaq. Ka një garanci më shumë se kaq që i është dhënë këtij njeriu për të qenë drejtues i SPAK-ut dhe me mbështetje të plot. Dhe mbështetje të plot. Dhe mund të kujtoj edhe një gjë që prokurorët e SPAK-ut kohët e fundit, jo kohët e fundit, por ka më shumë se një vit që janë një periudhë periodike jashtë, shkojnë në Amerikë, marrin konsultime, vinë, marrin dokumente, vinë prapë, shkojnë bëjnë trajnime, një gjë që tregon vjushmërinë e procesit të mbikëqyrjes së SPAK-ut nga të fort nga vetë sponsorët e reformës. Nga vetë në këtë mënyrë, bie ajo teza që SPAK-u ne ka emëruar ambasada amerikane, se i vjen ka që jo të gjithë aty që kanë jo. Derisa zonja Kim është shprehur tregon se kjo ka qenë teza që flitej këtu domethënë. Jo, ka një gjë që mbështetja që është dhënë kësaj reforme, që ka këto rezultate, ka qenë pikërisht nga ta, pra në të njëjtën kohë ja dhe monitorues, por edhe mbështetës të saj. Kështu që në këtë rast nuk i përjashton dot. Problemi është, pse kjo përplasje kaq e fuqishme? Ndërkohë që ne po flasim, ju dhe zoti Azizaj thoni që është thjesht një rol administrativ. Azizaj, po, ja, direkt sami. Po, Azizaj. Atë, kam shtynë që midis forcëve aty, përveç tikut, diskutohet si kur ambasada amerikane është me X-in edhe qeveria shqiptare është me Y-in. Është implikuar kjo gjë nga njohës shumë të mirë, janë bërë investigime, janë marrë në vetën e parë në media serioze shqiptare.